Prokuroria ka vërtetuar se 4 nga 7 pikat e karburanteve të cilat u gjetën me shkelje nga metrologjia, duke abuzuar me Peshën, e kanë bërë këtë qëllimisht. Për këtë arsye, 4 administratorë të tyre do të dërgohen në gjykatë në akuzën e mashtrimit. Burime nga organi i akuzës kanë bërë të ditur për Vision Plus, se kanë përfunduar hetimin e dosjes, e cila pritet të dërgohet në gjykatë. Ndërkohë vazhdojnë hetimet në lidhje me cilësinë e karburanteve. Hetimi për karburantet nisi kryesisht nga njësia Task Force e Prokurorisë së Tiranës, pas një kontrolli të metrologjisë, e cila deklaroi se nga 240 pika të kontrolluara, 7 u gjetën me probleme. Vetë metrologjia nuk bëri kallëzim me argumentin se ekspertët e këtij institucioni nuk ishin të bindur se kishin një dëmtim të qëllimshëm të pistoletave që hedhin karburant në makina, apo ishte një defekt i tyre. Pikat e zbuluara me shkelje u gjobitën me nga 750.000 lekë secila, por lista me emrat e karburanteve nuk është bërë publike për mediat dhe publikun ende, nën argumentin se ligji e ndalon në mbrojtjen e privatësisë. Ndërkohë vetëm një ditë më parë në Maqedoni, sapo u zbulua një rast abuzimi me cilësinë e benzinës në një pikë karburanti, emri u bë publik dhe nisi hetimi, ndërsa vetë kompania premtoi dëmshpërblim të gjithë makinave që ishin dëmtuar nga përzierja e karburantit me ujë. Ne jemi të hapur të japim emrat të gjithë mitit. Për kë kemi bërë sanksionet dhe për kë në të ardhmen. Biles kemi një projekt për një ide që ne t'i vendosim dhe në faqen e zyrtare. Me gjithë premtimin e bërë pak javë më parë nga kreu inspektoriatit qëndror teknik për të publikuar në janar, emrat e pikave të karburante që kapen duke abuzuar me cilësin e produktit që afrojnë, deri tani nuk është bërë asgjë. I pyetur nga Vision Plus, zoti Qela thotë se janë ende në proces, por më parë do t'i drejtohen zyrtarisht autoritetit të konkurrencës për ta menduar ligjin, i cili i pengon për të bërë publike emrat. Por nga ana e tij, autoriteti i konkurrencës thotë se nuk ka ende një përgjigje, pa studiuar më parë kërkesën. Sipas tyre, publikimi i emrave ka më shumë lidhje me ligjin për mbrojtjen e të dhënave personale.